Prej 2 ditësh të dënuarit në burgun e sigurisë lartë në Peqin kanë hyrë në grevurie. Sipas burimeve pranë këtij institucioni të vuajtjes së dënimit, mësohet se rreth 150 të dënuar me rrezikshmëri të lartë shoqërore që ndodhen në godinën B kanë refuzuar ushqimin. Ata kërkojnë më shumë takime me familjarët, të cilët për shkak të masave anti-Covid janë të detyruar t'i shohin vetëm një herë në muaj. Në grev ndodhen edhe 20 të burgosur në burgun e Burerit nga 7-10 që nisën protestën. Mësohet se të dënuarit pas bisedimeve me drejtuesit e institucionit ja kanë paraqitur kërkesat e tyre drejtorisë përgjithshme të burgjeve dhe ministrisë së drejtësisë, ndërkohë ende nuk ka një reagim zyrtar.